për pensionistët në Shkodër, bonusi i fundvitit prej 5.000 lekëve të rinj që ka akorduar qeveria shqiptare është i pamjaftueshëm për të kaluar festat e fundvitit. Sipas tyre, duke qenë se çmimet janë rritur, duhej që dhe bonusi këtë vit të ishte më i lartë. Nuk dolin, se e rrit çmimet. Janë shumë çmimet nalt. Do të kemi më shpejt, po ku mi marr? E thoni fjalë popullore kur s'ke pulin hasorrën. Hasorrën, se sorrat nuk hahen. Ajo është me na mashtrua se s'ka 50.000 lekë qanë, 50.000 lekë me qmime që kanë shkue. Në këtë pëhajt, mo, pas dalin gjamë, me atë i thenë, bëj kanë shkue qmime të të sërë. Në i herë mu së puna shkoj 100.000 lekë i loqe. Plus, unë jam me zemër, me diabet, me tension, mire bërëson shteti, po ka herë si gjenja, të du të me i bli. Pensionistët kanë nevojë për më tepër, ku janë të mjaftueshme, duhet edhe 3 herë kaq për me kanë më. Aja është për një natë, me kalu një natë, nuk është mjaftuar. Sa është mjaftuar? Ma me mjaftuar, mjaftan gjojmë, po, s'këna të ipojmë. Ashtë i pa mjaftueshëm për, unë jam pensionist, edhe kam punu gjatë gjithë kohës, kam punu, jam zhjerë, kështë i thëjnë, por një 50.000 lekë që na kërë për mendimin tim, Nuk mjafton. Unë në radhë parë kam edhe ilaçet me marrë, kam gjithë për atë më në shkon deri minimum 50.000 lekë vetëm për gjanët nuk përpallojnë atë që kërkohet. Ai paktën, o duhet i shtonë të pensionistët, shpenzimit që i bëjmë, kam marrë tante ilaçet për më siguru për vitri. Prej orëve të parë të mëngjesit të kësaj të premte, rallë të gjata u vënë pranë zyrave të postës në Shkodër nga pensionistët për të tërhiqur bonusin e fundvitit, një bonus prej 5.000 lekëve të rinj, i cili në një kohë ku çmimet janë rritur me dy fishin e atyre që ishin një vit më parë, është shumë i vogël.